Sot do të mësojmë një tjetër folje në kohën e tashme dhe në kohën e ardhme, është folja ndryshoj, që do të thotë to change. Le të fillojmë. Në kohën e tashme, I change, unë ndryshoj, I change, ti ndryshon, you change, ai or ajo ndryshon, he or she changes. Ne ndryshojmë, we change, ju ndryshoni, you change, ata ato ndryshojnë, they change. Për shembull, ju I ndryshoni planet shpesh. You change plans often. Ju I ndryshoni planet shpesh. Unë ndryshoj mendim kur dëgjoj argumente të mira. I change my opinion when I hear good arguments. Unë ndryshoj mendim kur dëgjoj argumente të mira. Ajo ndryshon stilin e saj çdo sezon. She changes her style every season. Ajo ndryshon stilin e saj çdo sezon. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will change. Unë do të ndryshoj, I will change. Ti do të ndryshosh, you will change. Ai or ajo do të ndryshoj, he or she will change. Ne do të ndryshojmë, we will change. Ju do të ndryshoni, you will change. Ata or ato do të ndryshojnë, they will change. Për shembull, ne do të ndryshojmë strategjinë javën tjetër. We will change the strategy next week. Ne do të ndryshojmë strategjinë javës tjetër. Ai do të ndryshojë punën së shpejti. He will change his job soon. Ai do të ndryshojë punën së shpejti. Ata do të ndryshojnë mënyrën e lojës. They will change the way they play. Ata do të ndryshojnë mënyrën e lojës. Një paragraf si gjithmonë. Sot po planifikojmë një projekt të ri dhe ju ndryshoni planet shpesh për të gjetur zgjidhjen më të mirë. Today we're planning a new project and you change plans often to find the best solution. Unë ndryshoj mendim kur dëgjoj ide të reja, ndërsa ajo ndryshon stilin e saj për të përshtatur me situatën. I change my mind when I hear new ideas while she changes her style to adapt to the situation. Javën tjetër, ne do të ndryshojmë strategjinë për të arritur rezultate më të mira. Next week, we'll change the strategy to achieve better results. Ata do të ndryshojnë mënyrën e tyre të lojës për të fituar më shumë ndeshje. They will change their way of playing to win more matches. Edhe një herë, vetëm në Shqip. Sot po planifikojmë një projekt të ri dhe ju ndryshoni planet shpesh për të gjetur zgjidhjen më të mirë. Unë ndryshoj mendim kur dëgjoj ide të reja, ndërsa ajo ndryshon stilin e saj për të përshtatur me situatën. Javën tjetër, ne do të ndryshojmë strategjinë për të arritur rezultate më të mira. Ata do të ndryshojnë mënyrën e tyre të lojës për të fituar më shumë ndeshje. Disa fjalë të reja, some new words. Ndryshoj, I change, ndryshoj. Plane, plans, plane. Mendim, literally a thought, but it's also used for opinion. Mendim. Argumente, arguments. Stil, style, stil. Mënyra, the way, the means it could be, or the way you do something. Për të gjetur, to find, për të gjetur, or in order to find, sometimes, depending on the context. Dhe për të përshtatur, to adapt, për të përshtatur. Kaq pra edhe për foljen ndryshoj. As always, hit the like button and subscribe for more Albanian learning. And if you're serious about getting fluent in Albanian with one-on-one tutoring, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. I'll see you in our next video.